brama, mirë brama, Floriana. Ambasha e tremi gocën, e se këtë di gjithë si vetja ti, copë druri, është ndjeshme, është gocë. Floriana, mirë brama, mirë se erdhe. Si e, keli, më qetë, keli, më qetë. Era parë që një fërmi, apo që takohem e këshu me rapë. Unë me Florianën kemi një histori, dhe më dhe në... A, kemi një histori, e mbylli programin, e histori të tuaj. Bëjmë dhe një foto, familjare. Po, po tjerë, foto i duke. Ne marim malet, kjo është e gjithë. A, ju keni dalë për... Po, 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 po. Sa herë më pyet gruaja me kë merë malet, ja tani ja prezentojmë Florianën. E qarë, shumë. Dhe më në hybim në majtë malet, dhe më në kur hybim në majtë malet, që a bëjmë, do thoshti? Se ka njërës ta shiktuar që në këto mopet. A, ta shpikojmë, marim frymë. Merni frymë, merni oksigen dhe lëshoni dioksid karboni. Sepse nga ka dalë shpirti rrugës, se kujton të se putinë në majtë malit është. E, kuptoj. Pas ta i zbresim nga malit. Jo, një sekundë, se thuaj të vërtetën. Jo, një sekundë. E pra, në majtë malit, shpërndan salqiqet hako. Super salqiqe hako, sepse janë të shishme. Po, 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 po. Ndërko, ku zbresim, Floriana e merë kelin tu, se të lem. Ka hëngër dhe shumë, se kjo do... Më duke të është e kundër të në rastë të ti. Jam një njeri gentil. Kur zbresim, direkt e Intermedica, bëjmë analizat dhe shohen presion në gjakut dhe shumë dhe se duhet kujdeset njeri ju për jetën. Kje shumë të drejtë. Direkt u jemi në regullë, apo jo. Tani të prezentojemi me Florianën, ne bëjmë pjesë në tjetin grupë, Malor. Ke presysh, si qëhet grupi që bëjmë pjesë në? Alpine Guide Albania. Okej. Alpine Guide Albania. Shumë, e është një organizatë fitim pruse, besoj për të njësajtë. Jo, fitim pruse. Është fitim pruse, po, po. Jo, po publicitet. Jo, ka fitim pruse se do fitoj sot. Aha, okej. Sepse sot Floriana do të luaj jo vetëm për vete, po për të gjithë ne. Apo jo? Jo, ka vendosur që me parat që do fitoj, që do jenë 10.000 euro, urojnë. Ore ti se duket sikur... Se ja i fitoj 10.000 euro, do thonë pasaj që ja, nga që këta... Që pun këti, 200 euro do i shpenzoj për... Për biciklet. A, nuk do i shpenzoj si të ngjite miliard në malet tjetër? Jo, për bicikletën. Aha, aha. Do më një më i bledit të ngasët e bicikletën. A, pëse zdi të ngasët e bicikletën? Po e mësoj tani. Mësoj tani që kemë? Zdi farem? Po, ti qik. Një qik, dvogla, nga to me tre rota, që do më thëmë nga to me katër. Dëgjo, se nuk e kam për turp të marrë edhe biciklet me tre rota, unë tani... E, qaj. A, nuk di dhe më të nga si biciklet. Më dojgjë pyrjen e parë. Më dojgjë pyrjen e parë. Atere, me kjo unjoftëm, na fol pak Floriana për vetën, sa e rjefejuar, martuar, pashuruar, e kështë qështë. Nësin ka mundësin, më sa të tha, para se sa të fillojnë të tha. Qa tha, qa tha. Keli mos më fol për të gjera, sepse do më flasi vetëm Edi. Se më the Floriana. Okej, dhe isa më ka thënë atër nuk duhet të të pyesim. Në më thënë nuk je e fejuar, apë? Jo. E je e martuar, atër? Jo. Urime, ke përgjerë në gjellë më të mirë, këtë. Bravo, qëtë. Atër, pyetja, si jo nuk më rëthejme, kam më thënë që duke shpo mjë kështë. Jo, më shkurojti bashkëshortja jode, dhe më tha, qaj duket vetja ti tjeri zbërthyrë. A ka mësit me me gjera serioze dhe si ka mësime që i shikoni njerëzit nga këtu dhe i poshtë, lërni më tjetoj njerëzit. Bashkëshortja thash më burë. Po më lërni se flasë vetë madhë. A, kur? E? Kur të bjeri? Kur të këthejmë shpi? A, tere, profesioni? Financiere. Financiere? Financiere, në këtë kohë, kur... Dhe më thënë, bota, inflacionin Turqi, kemi një ministrë financash që ende nuk ja kemi mësuar emrin, për mori 700 milion euro borç sa hyrin zyrë. Borçin dhe ja paguim ne. Ne si financiera. Hobi, pasione? Malet. Më lëri malet tani vetëm përveç maleve. Leximi. Lexona? Libret e kontabilitetit. Edhe ato. Edhe ato. Aktualisht për lexoj libret e tu, miqëra ma. Eshe! E shetë, dhe më thënë që është e përgatitur me skenarën e gjitha. Më dojgje 4 pyetje. 4 pyetje, atër bëja ato 5 pyetje dhe para, hajtë. A mund të përgjigje me dhe unë ndërkohë që gjitha mu? Oke. Oke, në regu. Se diku do ngecësh, sot do ngecësh diku. Ja, po ngecëm tek zotria që është lojtar i ri. Jo, jo, jo. Që quhet Mario Lin. I martuar? Beqar. Beqar, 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 beqar. Beqar, Veqarë më të një zëmë të një. Gorë, shushalë. Mi shkruajmë, mi shkruajmë.
Aislan, Aislan i martuar ti, beqar, Aislan, beqar, beqar, beqar. I kemi, po, vazhdojmë. Të pëlqenë më tepër beqarët, apë, një ku pyte, madogje, madogje. Dë, a ke marrë do njerë kredi në bankë? Po. Po pse mi gocë? Do të ke aktualisht? Si qishtë të tjerë? Pse merë kredi, ti s'ke vampira në shpikit ti t'in gjakun. Qa ke bërë me atë? Apo të gjëra? Po, pushime? Me kredin e parë, kam gjerë një aparat fotografik profesional. Shumë. Atë kujtohet ajo foto ime që jam i shpërfituruar nga lodhja? E kemi bërë me atë aparatin fotografik profesional. E, ku japë se ja pas ka vledur. Më te, vazhdo. A i ke zili vajzat që duke si motra? Pritohet nga se kam dhe unë përgjigje. Urdo. Kam marrë dhe unë kredi. Ashtu, a? Disa. Disa kredi. Kam që vitin 2000 marrë vetëm kredi. I vazhdo një kreditorën. A i ke zili vajzat që duke si motra? Dhe janë ato gocat që... Ato që shkojnë të... Do bësh si kjo. Ajo është zënë. Jo. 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 Ti, Polek? Jo, jo. Po. Do të pëlqente më tepër një dark me Cristiano Ronaldo apo me Tom Cook-ën? Me Tom Cook-ën. Jo, zakonisht ham drejt. Me Tom Cook-ën. Ty me Tom Cook-ën apo me Cristiano Ronaldo? Me Cristiano Ronaldo. Pavarësisht se ai Tom Cook-a, domethënë zvarrit ndonjëherë viktima ose të vdekur, por më mirë ai se sa Cristiano Ronaldo. Okej, vazhdojmë. Dhe pyetja e fundit për ty. Jo, po se tre janë, do të dy, po i ke dhëgur ta. Mi dogjet sa. Mi bëram pesë. Të pëlqenë më të e për qunat shqiptar, qunat brazilian, apo diçka në mes? Kjo ishte një putamik. Pse? Të pëlqenë më shumë qunat shqiptar, qunat brazilian, apo diçka në mes? Në mes. Mua më pëlqenë qunat shqiptar. Qunat shqiptar! Si ty, dur si ka plot e qunat rrëmë. Nuk kam asë një pyjtë e tjere. Këtë pjesë e presë. Këtë të presë, nuk i pëlqenë këtë pjesë. E presë. E presë? E presë. Presao, brazilao. Shumë i keshë, për fundimisht. Tani, na duhet pa tjetër bonusi ABC. Aja. Aja. A, pse A? A. Kush është kjoj që është A? Dhe ka bërë zgjedhjen e dur. 200 euro, Aja. 200 euro. Për të fituar 200 euro. Mrekullisht, dojt. Atëherë, tani duhet pa tjetër në ratë parë të letarë të këthejnë kutit. I rodullojmë frutat. Dhe duham pa tjetër të gjejmë një frut që i shkonë kolegut pikërish në këtë mbrëmje. Në këtë mbrëmje të jashtë zakonshme, të fuqishme, potente si mbrëmje. Ti japë frutin e preferuar, hurmën. Hurmën. Të falenderoj, Floriana, më ka shkuar mëndja për një hurmë. Hurmë frigoriferi ka sa duesh. Nga ato të Elbasanit, kush hurma? Hurma është në Bajme kujdes se thyen. Është Jurgeni, cili ka një urmë, ajo kalon në përmjet ervisit në duar të tua. Oj, dja, mund të shikojmë bashka të kudit. Mësa kurioze, lojtarja më kurioze që kam njohur do më dhe njetë. Jo, nuk është e vërtet. Nëse ti e shikon këtë, s'ka kuptim loja pasta, apo ti atë do, një loj pa kuptim. Nuk ka kuptim. Po jo, mëse ka kuptim, ke gjitha të kutit të tjera. Kolega, ke gjitha të publik atje. Në rej. Më pëlqeo shumë, dhe ti e digjiko, më pëlqeo shumë. Ka ditë që ka të brëmë. S'kam dhënë. Alamet, hurme. Jo, është presion psikologjik me qmimin 2 lek. Rëndaj që e presion 2 lek. Në fakt, të jetë me euro i bje në këtë rast, po? 2 eurosh. 2 eurosh. Në, në, në. Ata, ti si financiere nuk gabon, dhe ne do flasim euro të reja, apo të vjetër e sot? Është ajo, është ajo slogan i ri i Bankës të Shqipërisë që shumë i lezeqëm, që thotë, nuk jam lek as i ri dhe as i vjetër, të lutem më lexo si që jam në letër, dhe shumë e bukur. Shumë e bukur, një duar trokitje për poetin kombëtar që e ka gjetur. Vetëm se nuk ka zgjidhje, sa të jetë fjala lek në Shqipëri, do jetë leku ri dhe leku vjetër. Bëm një provë, po deshe. Bëm një provë, po deshe. Më thua një gjë me lek. 60.000 lek. Të reja, po të vjetër? 60.000 lek, lexoj si ç'është në letër. Okej, qoftë unë ty t'jap 60.000 lek, ti ç'a do më thuash? Faleminderit. Jo, do më thuash, ej, 60.000 lek, të reja. Aha, jo, do të them, jep letrat si ç'duhet, lexoj.
Nuk ja hedh dot, është financiar. Jo, nuk është çështje më të hedhur, po gjithsesi në momentin e dyshimit do të thuash presionin, po që e vërtetë është dhe ajo. Hajt, do bëjmë si më ndonjë. Duhet të përdorim thjesht lek. Po mund të kam një arsye që vjen nga thellësia e historisë. Çon lek. Çon me lek. Me lek. Edhe këtu kjo është shpjegon thjesht lek, domethënë kupton apo jo. Le të hapim ndonjë kuti se më duket. Ah po, duhet të hapim katër kuti të para. Ore shumë më vonove, domethënë pse ka që Po pra, unë vonova. Çfarë kishe për treguar? Nëse. Forca. Nisi me pjeshkën. Me pjeshkën. Atëherë, pjeshka është e zonja Valentina, është një zonjë e rrallë, forca, e qelim, mos pyesim. €20, kolegë! Ja, të ndaluara të gjitha këto gjeste religioze. Po që janë, s'ka problem, e një minutë vetëm. Wo, që Nuk kemi asnjë lloj problemi, është një moment i vogël. Jo, mos e bëj, mos e beko, mos bëj asnjë lëvizje. Valentina, forca. Do ta paguash ti? Forca Valentina, jepi. Po. Okej, ne mos do. Okej. E kisha porosi nga Tom Gjergji, kupton apo? Të cilit i ka thënë nëna të ka dalë emrin në emision. Nuk e di do më thënë, tani, deri tani kam luajtur me fruta, kundër njerëzve, tani luaj kundër zotit. Më falë. Okej. Forca, edhe tre kutit tjera. Dardha. A, me njerë, mikrofonin, Luanës. Duhet të them atë shpreja, në? Po, pa tjetër, sepse në regulorën tonë, në pikën 10, gërma cë, paragrafi i dytë. Sa po e firmon, sa? Okej. Prandaj është shkruar, duhet të thuash pa tjetër, një fjalë të urtë popullore, ose jo, për dardhën, përveç asaj që e ditë gjithë. Po, se jam lëdhur shumë këtë herë, po dardha dhe sopata e kanë bishtin brapa. Shtoj dhe sopata. Jo, po ka fjallën sëpat aty. Në përfundim të këti sezoni që do e di gjatë, do të bëjmë një antologi e shprejeve mbi dardhën. Jo, pyetja është duhet përqendrohemi të dardha apo të bishti në këtë rast? Si pas dëshirës, në më nuk e di. Okej, forca. €2! Kolegë, cila ishte oferta që në ebe? Njo, është herët akoma. Sa do në 180 euro që jebë fillim nuk i dhe edhe? është herët akoma. Do në 180 euro t'i kështë tani? Jo, kam seriosisht. Edhe dy kutit e tjera e dashur? Kumbulla. A, Ledja, forca, kumbulla. 10 cent, kolegë! Kolegë Djek, pëse nuk shkon të bësh një tampon të shpejt? Po, që am bërë. Djek, kolegë, edhe një. Kivi! A, koli, nuk të pyet a koli ti e beqar? O, zotë o kivi. Beqar! Një sekundë. I martuar me 4 fëmi! Si mund të mardosh me 4 fëmijë një kosisht, më vla? E paja si mund të mardosh me fëmijë? I ka 4 njak, i ka bërë... Po, kjo ishte... Me one shot, po, bravo. 350 euro. Po, për 170 euro. Një shakon, se duhet të këthejmë këtej, sa me nuk e dojnë. Urdo, për që është atë tërë, fotografi pasaporte. Ju lutem të mos flas as kush. Duhet të thuash emrin tani, duhet të thuash emrin. Jo, pra Rita Ora, thash. Është Rita Ora? Besu se po. Do të hapësh? Dhe hapa. Rita Ora? Apo do presësht dhe në qikë, se nga bomba staj... Për që të presësht në qakje? Ore. E di ajo, ma? Ore, mu se ajo më duket, po. A, di hapi me strategi. Një, dy, tre, mund të hapësht dhe në tjetër që ta keshë sigur. Jo, ma pëse ta keshë sigur, pëse? Thuaj. Rita Ora. Nëse s'është Rita Ora, dhe e flasim të qaj. Pëse kush dhe jetë tjetë, aja duke të... Aja është burje. Jo, ma. Burje. Ok.
kolega... Kam ka shkuar që i gjej personajet me dy këshu tapura. Kolega, shkuar e pa kire 70 euro, je që je tani. E të e mure i ka. Ku qëlloj ka që letë? I kam gjetur dhe të tjera atë. Nuk ka gjetur aq të leta. 170 euro, kolega. Po deshet, i marrësh mbrapsh e janë malë me... Yes, he's right. Me grupin, me grupin. Të ka marrën me njërë me vetë? Këtë marrën. E, ka marrën njërë në i kodër Tiranës, malkoj për gjithë jetë. Të malkohet, malkohet nga lartë poshtë, okej, li, je i malkohet, po serë dhe se më le këtu. Po, po. Dhe gjithë se zakonisht në malë, nëzirë të gjërë që nuk i nëzirë dhe... Êshtë e vërtet. Nuk i nëzirë njëtë normale, Robi. Po, po, është e vërtet. Po, unë zakonisht të gjërë e nëzirë, së postohem, kështu kusë më shef njëri dhe. Apo ti fjallin për gjërat tjera. Qartë. Duhet një ofertë. Duhet një ofertë. Kej, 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 Kutia është... Shamë bërëm Valentina. Si 200? 230 euro për të bjerë këtë kuti, plus 170 euro, 400 euro... Këtë të logaritë me të shtimë, o logaritë e ka fituar kjo. Po i ka fituar, po prap legja dhe ato, të reja. Po që ofertë dhe. Të reja, vazhdo. Po mi më ku... Ku ke lindur ti më? Ku ke lindur? Në arë kursimi ke lindur ti të më? Këndo ke lindur në Korçë, shëbrese. Jo, jo. As në Gjirokastra nuk të këtë. Nuk kam një dyshim që është me origin të largët prej Gjakove, po... Thua? Po. Faleminderit për ofertën. Nga Gjenova. Edhe Gjenova, edhe. Nga Gjenova. Të lutem ose dëgjuatër. Për qëndro dhe më hapë kutit të më dha se më ka marrë mali për atë. Jo. Për atë sandin. Jo. Dhe Juli sot e ka të ndaluar. Juli lua nesër për vete dhe do bëjt që i kë... Për më tepër që Juli më ka për qokoladat të bardhë njërë. Për mbarësi. I don't see. Do më mbarësi se kaq 400 euro? Ate, duhet të hapim edhe 3 kuti. Se jo. Rushin. Urdoni? Rushin. Rushin. Do hapim Rushin. A, Zyshin Ngriti. Zysha. Pianistja jonë. Do zoti që për erë të dytë e ke... A, prit, prit, ani dhe zonja Ngrit në thotë që tek... Ok. Mirë. Mirë, qka? Mirë, 500 euro. Ska që. Mirë. La, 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 la. La, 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 500 është favorin tim, me thënë drejtën. Nuk është ka këto që presë, po që më gjithë si. Nejse. Forca, forca. Fikun. Po pësemi? Po e kishim lojë në yllë drejtë, tani. Se që ka fikun? Po që patë me fikun? Po që ka fikun? Vazhdo, se sa e që po këshu e mbush, e mbush. Po është fikun? Zotë, mos... Ku është fikun? Mos fillo. Mos fillo. Nuk e hapim. Se sa hapim? Kam dhe unë drejtë dhe më që sa hapim. Mirë, nuk e hapim. Vazhdojmë. Oke, dakor. Êshtë provokim. Që e kishtë e fikun? Po, ku mi qenë? Më tej, më tej. Edhe një. Hapim fikun! Më falë, se ndeshe. Hapim fikun, 200 euro, 200 euro. Eshe, eshe. Po, qa? Banane. Banane në bërë. Po nuk është tani banane. Nuk është tani banane. Banania! Ta hapim kutit tjetë. E shartuar me mandarin, nga ka ikë shartusi, por duke që... Kledis. Mandarina është e yshtur. E yshtur? Në dha Zyshin Ngriti. Në dha Zyshin Ngriti. E të meshtë në përbedi. Tumë të program, po veprojnë disa forca malinje. Që të bjeri qmimi vogë. Po të bjeri që... Aja, uronë dhe ti, Florian. Në më thënë, diçka një loj simpatia në lartësi. Njeri u shkret për fituar sa më shumë. Një loj energjie dalon dhe ti, apo jodë. Bushu banane. Zbrazu banane. 50 euro, 50 euro. Ki besim të kënjërzit e mirë i thonë kësaj. Apo jo, bolë tani, nuk e më nevoj të hapë, shasin gjithë tjetër. Kolega të 230 euro, mere dhe fute në kuti, prapë. Sepse neve nga duhet një shifër gogjama interesante. Përsa del ti tani nga loja? Po, përsa del tani, shiko. Për 10.000 euro. Ama, a. E disa mirë do ishte? Do ishte super. Do ishte super, nuk di qatë them. Ka
mon. Po nuk do ishte mirë me motor, si do ishte mirë. 10 euro do ishte super, super, super. Sepse ti fitoje parat. Emisioni falimentonte. Unë ri me fëmijët në shtëpi në darkë. Domethënë janë gjitha këto domethënë. Ja pra janë gjithë këto. Shumë gjëra pozitive. Benefit. Shiko, kam përshtypjen që ëndra e gjithë secilit nga lojtarët e pranishëm këtu është që të fitojnë 10 euro. Por dëshira është që dalin me minimumi 500 euro. Na është bërë. Unë 500 që ne husha, siç i bie 700. Unë do të plotësoj dëshirë 10 euro. Do të nxjerr me më shumë se 500 euro. Me sa më? 331 euro është oferta që ti ta kalosh 500 bashkë. Kjo është e imja, nuk është e jotja. Nuk bëhen llogaritë ashtu. Po unë të tuat edhe i numëroj. Po jo, pra i bie që tu të vendosësh 600 e ca, jo 331 euro. 331. Po pra që ti të kesh 531 euro. 531 euro. Seriozisht. Por 1 euro nuk e gjen, këtu nuk ka 1 euro. Një herë gjeta një 50.000 lekësh, ishte imi. Po pse që? Po se me doja dhe kushe disë sa do jetë mbi 500, e ke përse dhe shiko një euro, okej. E në shishme që ke fituar mbi dëshirat mesatare të lojtarëve të kutis. Po se cili ka dëshirat e Po ti do të rigjesh? Jo. Po pse mi gocë? Pse do të rigjem? Po të rigjem e? Po pse do të rigjem? Po ka shumë gjërat mira, ti merë 501 euro. Me atë 1 euro na që rasë gjithë dhe ne. 500 euro i qonë në shpi dhe këshu që gëzojmë që u njoftë. Tani bëj kujdesë, sepse deri tani loja na ka ecur mbrodh, na ka ecur shumë mirë. Parësisht ne i dëm të vogël e kemi bërë, siç është 500 apo 350 euro. Por e gjithë fasha e çmimeve të kuqe janë atje. Dhe normalisht, nëse ti hap dhe tre kuti të vogla, pastaj këtu bëhet spektakël. Edhe ne këtë duam, se për audiencë po punojmë. Po unë them ta provoj edhe një herë. Ti kolegë je i martuar? Po pse më burr? Pse? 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 Faleminderit. Mili vazhdojnë ato të vetët. Të një ndoshta nuk ka kemi thënë, për këto janë fondet private të familjes kolegut. Dhe ne në gjdo ofertë që refuzojmë, do më thënë, apo në gjdo shumë që fitojmë, heqim nga një tullë në familjen e kolegut. E kuptoj. Ka që heqesh ka ta ndisur sa pardje morëm në telefon në Eye of the Tiger. Po. Krye financierin po pra, e këti vënd. Po pra, krye financierin me anglisht. Se ai studion, ka studiu financat, po. Tek Essentially nr. 2. Është një, të kujtohet dhe emisi në financat. The money is on the table. Po pra, the money is under the table. E kupton apo jo, se duhet të jetë gjithmonë under. E mori kolegun telefon, tha në shpinë ato të rindërtimit. Po jo më tha ato trep që bëm në televizor kemi, dhe më. Dhe tha dhe unë televizor dalë, dhe më kjo ishte e parë. Nese, tani është momenti që ne të hapim edhe tre kuti tjera, bolu more me politikë, kolegë. Se je... Por, për para, unë kam një fjalë në vesh me Valentinën, ndërkohë ndjekim disa këshilla për blerje. Për që pun ke me Valentinën? Kam një fjalë. Publicitet sa të sërë diçka. Do të sërë diçka. Jemi gjithmonë në kutin 21, po luaj me Florianën dhe në këtë moment kolegu është tek Valentina, tek bekimtarja e kësaj kutin. Nuk e bërë presion. Valentina. Pse ma bërë? Po pritë ose s'ka problem e ta. Po pritë më o njeri, pse? Ne të dy kemi disa përbashkëta. Kryesora është mungesa e melaninës, ose më sakt, azgjësimi melaninës flokut nga peroksidaza. Ne dy... Janë të thinjë, të ndetë të është. A, janë të thinjë. Unë janë të ipura, po të keshë nevoj të kusë me japë. Si mundet që të ma bëshë këte? Po imi shokë më shketi. Shokë, po së më bekove mua, bekove kutinë. Nuk kërkove me të beku të ira, moment, unë e bekove. Atere të lutem më bekove mua, që të pak të mua më bekojnë qikë më shumë. Mua më bekove 10.000 euro, atë 1 cent. Lutem. Jo, Valentina, nuk i bëndora, ma nuk është prisë Valentina, hajde këtu. Hajde, bol, baroj kjo punë. Hajde se të parë dhe fundit. Hajde se të bekoj unë, të bekoj unë.
Mos u shqetëso, këto janë manovra të shëmtuara që bën kolegu, ti tani hapë edhe tre kuti, forca. Okej. Okay. Hapi mollën se ngeli vetëm atë tërësht. Se më çka ka molla se më çmene më bënë me zemër vdiqja. Mollën jo. Pse mollën? Mollën jo. Pse mollën jo? Sepse mund të ketë 10,000 euro. Mollën po. Gja një djalë. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Unë quhem Marolin, jam nga Gjirokastra. Ashtu ë. Nuk na duhet këtu nga Gjirokastra. Çu duket si lojtari Atalanta. Mariolini nga Gjirokastra Beqar. Po, po. Okej. Okay. 1 cent ka, është e sigurt që ka 1 cent. Mos. Mos 1 cent. Çake. Floriana. Orderon. Projekti ynë. Nuk është që të gjejmë burr nga Gjirokastra. Sepse këta Gjirokastrinët janë me vërtet të mirë. Të mbajnë në pllëm të dorës. Po kanë 1,000 euro. E marrësh. Këtu vëmendja te Marolini. I premtova. Nuk ka, ka premtuar, ka premtuar. Mariolina, kështu si e nisë, po kështu që ka me djali, po ta marr. Kam të tjerë të cilët mund ta do ta zëvendësojnë denjësisht Julin. Mund ta pyesim Mariolinin. Cili është gati? Cili është gati ta bëj? Asnjë nuk është gati, po ulu tani, ha, tani se s'kemi kohë, sepse na jemi në duket. Jo. Sokol. O Sokol. Seriozisht? Ui, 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 ui. Sokoli ka bërë prova shtëpi. Më duhet ta them, ta pranoj që është ku e ku më lartë edhe se sa originali. Jul, miti yt sa po ra. Po të kesh 4 kalamaj çdo bësh, nga këto do bësh gjithë ditën. Ne të dy bëjmë 4 apo jo? Mhm. Forca. Të thash që janë do çmimet e kujtit. Marelini shifë një gjithsesi, nga Gjirokastra. Zoti më. Shifë se është bullizëm kjo që po bën. Aho? Po. Demizëm. Do të thotë bull në anglisht demi. Kjo është qartë. Si thua? Unë them të hapim një kuti tjetër, okay. Ha, ma jepi, ha. Mandarinat. Mos të bëj ti të marr burr. Si të dëgjove një herë kush ta hapi mandarinë? Stella mos e hap. Jo, mandarina sa e bukur është. A, kërkoj një kuti tjetër një herë, se nuk e di pse, jo kam unë një ide. Po punë ti më le ta hapë, kam punë të vetë, Stella hap kutin. Stella hap 10 euro. Kur ka pasur në një herë Stella? Të ta shapë mandarinën, si s'dëgjove një herë, domethënë. Ha, pra si s'dëgjove. Të mëshme, po, më te, edhe një. Edhe një. Apo kaq, mirë, ta mbyllim kaq. Edhe një kuti. E më mirë mos bëj kështu. Për para ofertës. Shalçi. Shalçi. Ja, s'është kthej. Claude Vana, Shalqi. Shtacile? Po përmirsohesh, vajz. Po përmirsohet. O, bo, bo. Nuk ra, po më nga balkoni. Shaj momenti që më zi pres. Shaj momenti që mua më ndryshon gjendja emocionale, shpirtërore, dhe më filloj dhe marrin qik. Të ndryshon, ha? Po i ke pata, i shef ato 2.000, 4.000, 10.000 euro? I shof ato, po tia e shef atë cent, 20 cent, 50 cent, 1 euro, 5 euro, 100 euro, 150 euro, hajtë se të përqenë 50, po e qërën të mirë. Sa këtë e hurma me gjëra fene? Ky është problemi. Ky është e bukra këse loje. Sepse vjen një moment dhe kjo fillon edhe... E mi halë. Edhe versohet. Urdre? Kaq. Kaq? Kaq. No. Po. No. Po. Bie. Pse bie? Karën i që? Po pse karën? Një që karën? Po sa karën? Jo sa karën? €260, pra është një çmim i cili lë në krahun e djathtimin 3 kuti dhe në krahun e majt 8 kuti. Pra ka një logjik. Si mund t'i japësh një vajzë kaq simpatike? Jo, unë i dash €331. Ajo qeshi me 1 euro, qeshet me 1 euro. Një vajzë me karakter kaq të qeshur. Qesha më. Si mos të qeshja? Plus 170. Plus 100 euro, ta 1 euro më tepër. Plus 170, 430 euro, kusht i parë. Si mos, si mund ta bësh këtë, domethënë? Që sa e bukur është Floriana? Çfarë karakteri paraqet? Nëse financiere... nëse do paguheshim sipas bukurisë, ti do ngelje pa buk, do lypje. Kjo quhet bullizëm. Bullizëm, bullizëm, por nuk të lë pa buk.
Pse me gjithmonë mendon atë që mendoj unë? Që? Që gjej shokët më të shëmtuar se vetja? Të kam gjetur me qiri, se nuk kishte. Po, kërkon, kërkon, po gjej e dot. Qa do bëjmë për 260 euro? Se nuk është turp, pra në është dhe oferta. Jo, unë them të vazhdojmë akoma. Po pëse mi, ofer janë, ofer janë, po pëse mi për janë, pëse. Në bazë të probabilitetit, i bie që tani unë kam më shumë mundësi për të hapur një kuti të vogël se sa një kuti të madhe. Okej, vetëm dy kuti do të më hapësh tani. Okej. Shiko, mjafto të më hapësh një të madhe ti, edhe pastaj rflasim. Zot, tamam. Ajo bëja jote. Na çove zemrën në fund këmbës apo jo? Po. Po pra. Mirë kemi hallet tona, na presin njerëzit në shtëpi. Jeli ka halabush edhe një çik. Si ishte kjo shpreh? Ah, është. Okej, okay, është në frëngjisht. Më vajti zemra në gojë. Ma thuaj edhe një herë frëngjisht. Jeli ka halabush. Jeli ka halabush. Se magnifik, dhe mëmë. Zhjë këra në bush, dhe mëmë. Hajde, forca, forca. Ty nga pa në kërë. E pëse shanë ti, dhe mëmë? Në kërë, në kërë. Po, pa, pa. Il nga pa në kërë. Po, pëse më këtu jam akoma, o pëse, që kam? Jo, ti nuk e zemër. Dhe. E di që s'kam. E kam. Forca. Hapim... Kajsin? Kajsin. Kajsia, apo? Edis, mos më zhgënje. Ti ke qenë shpresa ime më e madhe në këto situata. Kam pas gjithmonë kuti të vogla edhe sot. Shtu i ke pas. Edhe sot? Edhe sot do kem kuti shumë të vogla. Edis sot që ka pas gjithmonë kuti të vogla, po e përkthej. Një minutë, a mund të bëjmë një foto se nga ky këndi se kemi bërë asnjë. Ti largohamo që të dini rahat apo? Largoti. Ta. Në rregull. Kam drejt. Ke drejt, ke drejt. Ka drejt. 250 euro. Sa foto kam bërë këto ditë te kutia 21, nuk kam bërë as ditën e martesës tënde. Ke bërë 12 foto me Edisin, kështu që kalendarin 2022 e ke plotësuar. Më fal, për muaj ngushtë që kë foto zgjodhe? Atë, e di vetë, atë. E kuptoj. Edhe një. Po tani na duhet e vogël, e vogël, e vogël e fare, sepse ai 250 euro, me thënë drejtën, nuk është se më pëlqeu shumë. Pjepri. Pjepri. Komaj. Pjepri. Po pjepri ka fara mi. Po le të kesh më burrë. Po si mund shkosh te pjepri? Po tash çfarë të kemi ta? Te zonja Rolanda shkova. Hape më hape, si mos ta. Nëse me Leoni, Bo, bo. Është në fundit. Është në fundit se nesër. Na lë. Jepi. Jo. Jo. Po, e ke mikrofonin të pa hapur. Ma e pak ta shohim. Jo, vetëm sa ta ta bëre. Ciao. Shiko, nuk ka forcë që ta ndalë revolucioni paqësor. E morë vesh apo jo? Atëre ofertën po e jap unë. Ç'a do japësh më? Ofertën. Po jo, mos e nuk vdiqa unë. Një sekond. Jo, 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 jo. Nuk njëhet, është e pa. Nuk... Ti gjoj, cili të gjithë. Është faul. Rigore për la Juve. No, no. Si, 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 si. Atëherë, le të bëjmë bilancin. Bilancin. 170 euro, ti i ke. I ka. Po të shpun ke me ato, ajo është tjetër. Po, po prapë nga parat që kisha hequr për studimet e fëmijëve janë dhe ato. Dhe... Po pse më ka që pak do të studiojë kalamaj ty? Po pra. 170 euro. Ku do t'i qoshti me këto? Ku do t'i qoj? Shko shtetrore. Kombinat? Për kombinat këtë studijet u për lek biletash, për që kujtovit? Atër. Për punim drurit të studion edhe. Për punim drurit, se po të vje për qarkë sot. Hiku 10.000 shë. Po mirë më. Këtu ka i gjo. Po themi. Qa ka, qa. Gjiski. Po le të themi që aty do ketë 4.000 dhe këtu të kun do ketë 2.000. Me gjithatë, unë kam një tendencë. Po sikur. Kam një tendencë që ty të të nxjerë me para të rrumbullakta. Që do të thotë? Hiku 10 që jam, më saro.
Iku 10. Po, nuk ishte këtu. Ska gjë. 130 euro, sepse 170 ike. 170. Plus 130, 300 euro si zonjë ose si zonjush si dush. Ti punon në punë në sektorin publik apo privat? Privat. Do të thonë lodhesh. Po. Edhe ankohen njerëzit për kapitalizmin. Ankohen. Po tani kur shem me kë punoj unë? E kupton se sa me fati? Në fakt, jam me fat. Me fatje. Po. Je me fat për këtë arsye që tha, jo, jam me fat edhe se ka dhe oferta tjera mrapa. Edhe për këtë arsye. Jam me fat sepse persona me cilët unë punoj janë shumë pozitiv. Dhe janë njerëz shumë të mirë. E ka fjalën për... Edhe ai është pozitiv, po me Covid. Po unë të nuk të njoh që të gjykoj, kështu që... Me Covid isha. Ashtu do të njitemi? Obrigado, para... Okej. Me të nuk të lë unë të njësh se është i matur. Dhe një është vetëm me Beqar. Dhe i tani kemi dy kandidaturat forta. Është Mariolini, që di në fakt e Gjirokastra. Në Qërqis Topulli. A i shikon kush është i keqi? Është Tom Kuka. Dhe Ejzlën. Tom Kuka. Ejzlën, mosë arro, Ejzlën. Forca. E që thamë për këtë, se nuk e... A ty për e që. E shi për e një. Se po mojtë ato dytë kuqet, pastaj i bje të temi atë shprejen e famsh me Puthu me Pascal Milon. Jo, me 170 do dalë, gjithësësi. Pascal Milon, nga dojeni Pascal Milon? Puthu me Milon, dhe për nga trove me Gjergji Pascali. Me Gjergji Pascali. Forca. Portokale. Portokale. Do sot i lukë. Kjo me Trump. Êshtë personaj të filmave nordik. Êshtë gjithmon i qeshu. Kjo në duke si ambasadori OSB-s gjithmon. Në nuk e di pse. Prit, Jurgen, mikrofonin, sepse kemi nevoj për disa informacione intime. Përshëndetje. Beqar? Zotin. Beqar! E mora, beqar. Por, qele. Beqar dhe i pasur, madje. Super i pasur. Pse nuk i morë ato oferta që kamë? Pse nuk i morë oferta? Pse nuk morë oferta? Pse e këshu më kokë shkëmë? Pse e që figure bëjmë tani në sytë të audiencës gjërë? Po hajtë më okeli mos bëjë këshu. Po jo pra tani se dalim televizorë. Po minimalisht dhe po dole a blozun dhe fonë janë. Janë miliona shqiptari që presin sot prej te. Prej me, sigur do ju qojnë a një euro në përshpia. Do mja përsh 330 euro. Pritot. Me mikrofon lua. 107 vjetë. Plus 331, sa bëjnë? 501. 501 euro i thej jo! Kam bedur vetën 2 mishja, unë kam parë të kuti, të tjerat janë gjitha këshu hekura. Pratë zemër ke 2000 të. Kusht ta ka fajnë? E këtë e dha ide në Luana. Ka 2000 të ajo. Kusht të mjen që Luana ka të drejtë. Se unë kam një ndjesit lezeqme, nuk e di pse. Qyqe? Edhe unë kam një ndjesit lezeqme. Kelly me ndonë që unë do gjej burë sot, që nuk kam që atë bëjt, do me thënë. Ta këshin bikë që vude burë kutime? Nuk funksionon ashtu. Atëhere, 107 euro i kemi fituar. Pra, në një farë mënyre pajën e kemi. Po. Qatë shtojmë? Duhet hapim dhe një kuti për të parë se qëfar dëndohë. Po, su që ditë, sepse, do më në dikur, me 107 euro bëjët 2 paja. Pa, mirë, okej. Kur s'kishtë dal euro? Po. Edhe sa duhet hapim akoma? Edhe një. Edhe një. Edhe një. Edhe një. Po hap limonin, Julin. Jep Julo. Juli ka i gjithë. Më ndero Julo se... Përgjësi, i këndon... Gjithë të futesh mësaj. Fatit të ti. I këndon... I këndon kutive që ka. Ky i kën nesër. A, i kën. I kën. Do më dhe nesër ky... Shpëtoni. Do shpëtosh nga Juli, por... Një bje... Nesër këte e nëzirë në abc.news.pikallu. Totalisht, në abc.news.pikallu. Sa fitoj aji që bënd të... Ua, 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 ua... A, zatë. Qele. Okej. Kjo, hapë është qmimin e dytë më madhë. Bravo, mua për qeve. Êshtë dekurajuse për Florianën, kam për shtypjen? Jo, nuk është dekurajuse.
Atë ç'a t'i japim ne fillim? Okej. O ulu aty, ulu aty. Ti mund t'japësh dorën në mal kur ti jet në një gjë kështu, në shkëmbi thepisur, jepi dorën. Nuk japim dorën njëri tjetrit ne, o thepisemi tamam, është aty e gjithën. Atëherë ka ardhur momenti i vërtetës. Do të thotë, me probabilitet ti ke 6 nga 7 mundësi që ti të kesh një kuti të vogël, 100 e poshtë, dhe 1 në 7 mundësi, sa bën 100 për 7, koleg? Bën, një pikca. Një pikca, si ka mundësi? 16, është nga ana ime. Po pak si 16. 16% mundësi të kesh 2000. Bile 15, diçka më pak se 15. Sa dobë të jetë matematikë? Jo, po ishte pa bateri, makina llogaritëse, sa e ndrova bateri. E, kuptova. Diçka më pak se 15%. Rreth flamurit të përbashkuar do këndosh? Unë? E. Sot jo. Atëherë, me qenë se ti 170 i ke, tua, dhe unë kam qef të nxjerrim një shifër të rrumbullakosur, unë ty do të t'jap plot, po kur them plot, e për plot, 80 euro. Që ti t'ja ushtosh 170 euro ekzistuese dhe të thuash mora 250 euro. Që është... Si është puna? Urdo, mos mi keshë të ratë, që e që t'lu dhe jo, jo. Dere në moment që kjo përfajson lek, asë njerë nuk i dhe në tokë. Ja. Shumë faleminderit, unë them të vazhdoj. Që kam në ndjesit lezeqë? Baje se mund... Jo, ta marrë... Mendo pak për familjen time. Kam fëmijë. Vazhdojmë. Mendo për fëmijët tanë. Dhe më nuk tona për... Mund të marrë të një të janë... Ndaj të tua me shokë. Janë inventar. Pe që mi qeti me këta? Ta më hapë dy kutit vogla tani se su bëj qameti se më trëmbe. Kusëm dhe. Forca. Ftojnë. Po ku i shkon mendja më të ftoj, duke pas gjithë të fruta tjerë? Ftoj, ftoj. Mi qkoj, Jenisa mire? Mire. Jenisa, ku i gjenë lojtarët i, si i gjenë? Në më dhënë, si ka mundësi që lojtarët, vajza i gjenë? Lojtarët, vinë, takojnë Angelën. Lojtarët, zonja i gjenë përsmarit, po. Takojnë Angelën, koordinatorën e projektit. Të mund të më shpjegosh, do më dhënë, si ka mundësi të jenë dy lojtarët të tjilë në lojtë? Po, disa e zgjedhin për bukuri, disa edhe për bukuri, edhe për zgjuarësi, si në rastin e Jenisës. Po, që e Jenisës. Hapë. Njëzët centë. Po, pra, po. Edhe një kuti për një ofertë bujare, si që ka qenë të gjitha të mijat sot në fundit. Dikë. Ama të shimu së më shikoha, shullash. Ti ke dhe në oferta bujare? Po. So funny. Tre gjenërë. Tre gjenërë, erdë, ka që e dido. Të njështë e ore, banerë, le movezo dërë. Edhe një kuti, s'il vous plaît. Oui, mango. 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 A, Ervisi. Një informacion për Ervisi, në... Ervisi është... ka lukun e një aktori që luan e një seriale Netflix, po nuk e kam gjedhur akoma, do t'a gjedhur... Ervisi është i martuar, apo beqar? Paradite beqar. Paradite beqar! Beqar, paradite, beqar. Ma hoj që trurin, thot. Ervisi, edhe një, edhe një. Hapet, lutëm. Një centë, një centë, një centë! Shqyqyrë më dëgjove më në fundë. Po, i gjithë më dëgjove. Më dëgjove më në fundë. Ku e në ato 8 euro që dohet mërë unë për në? Tani dohet mërë në duke. Ha, tani, ja, se 2.000 euro janë loj. Dhe me 170 i kemi. 2.000 euro janë në loj. 2.000 euro janë në loj. Në qëfë se tia bëna sa e atu, atëhere aty nuk ka 2.000 euro, e sigurët. Kujtohet Valentina? A? Valentina, të kujtohet? Po. Po të mbajti, 130 euro. Mendojë, dy herë. 1, 2. Okej, mendojë. Qeni ima hurmën.
1 euro! Presioni jot psikologjik dështoi dhe në këtë moment në 4 kutitë fundit. Valentina, unë e pash që kishte 1 euro, po gjatë pa të gjithë kohën e mundur ta bëje 2000 euro. Bëj diçka Valentina. A nuk është magjistar, është thjesht a pse funksionon kështu? Magjistar. Në qoftë se do që ti të funksionojë ndryshe, më kishe marrë në telefon pastërtor Paulinin dhe i të thoshte touch the screen. Touch the screen. Pastërtor, apo jo, do më shpjegoj themi, pastërtor, pastërtor, po. Pas. Tani, un kam tendencën që ta nxjerr nga loja me një shumë të plot. Me një shumë të plot. 170 i ke. Merr 180. Po. 180 më njëri. Dhe bëj 350, po 180 sepse ke tre të vogla një të madh. Po të kesh 2000 euro këtu, okay. Rezisto. Po pritej mendoj. Mendoj. O, po këj visku që i male e brigje, o me ujtë fto. Faleminderit. Përshëndesim të gjithë audiencën tonë të zgjeruar në viskuq. Eci më tej dhe hapim edhe një kuti. Ananasi. Po që shkjo ananas, po ku e gjete këta ananas, po ku e gjete? Jepi Dorina. 5 euro, 5 euro, 5 euro, 5 euro. Ofert. Shpejt, ofert. 230 euro. Se mund të kesh gjysmë euro këtu? Po, mund të ke 2000 euro këtu. Po mund të ke edhe 100 euro këtu. Dhe kjo është e madhe. Po këngën o ky vit ku që i ma le brin, gjë këtë gjordi, po tash 230 euro. Po dhe 170 ke 400 euro del si zojat. Po pse i bën llogaritë të tjera më po pse e gjithë një pse e ke këtë mani? Vetëm këtu ja bëj në shtëpi jo. Në shtëpi kush ta mban? Kam parë një kuti apo harrova që e hapa. Dëgjon, them të vazhdoj deri. Ma. Edhe po pata 0.5 euro nuk mërzitam, seriozisht. Çen edhe një kuti. Ça tjetë? Qershin apo shegën? Qershin. Po ku e gjetë qershin, mi gocë? Ashtu folti se mbush kur flet ashtu. Aslan, sot lëri deklaratë për shtyp. Jo, do flasje. Qershia mbi tort. Qershia mbi tort. Hape qeshin! Do zoti është ajo e vogla. Qeshia! Qeshia mbi tort. Mbi tort! Bravo! Aslan! Ke gjithë respektin tim për sot. Qeshia... E heqim qeshia... Regjia! Hajde, ikim. Kute ikim? Ikim, kemi punë. Kemi punë. Aslan, çdo gjë të keq që kam thënë për ty, sot e tërheq. Bje dhe beqarë më rëburës. Atëherë unë kam tendencën që të nxjerrim me shumë të plota. 170 ke 30 euro, unë ti jap dhe ti del me 200 euro me sezon. Ja. Faleminderit. Ti e çfarë dieti? Kur shega, bëu gati vetë. Te gjej. Tani, për inat të këtit. Për inat të gjithë këtyre djemve këtu, që nuk të ndihmuan. Një sekond, ka refuzuar 357, kam 1300 ca euro i ka refuzuar. Nuk i ofrove një herë është ato. I ofrove pak nga pak. Ashtu? A pas ke pas mendjen? Tha se mos e ke mendjen ju ande ke beqarët part-time nga këto. Për inat të gjithë beqarëve të kësaj bote. Gjysmë e 170 ke. E bukur mali. Floriana jon. Do zoti, nuk ka 0.5 gjithë ky fjalimi. Do të vejtë, më duket. Sa ka? 100. Të arpesë, e vdeku, basë. 100. Basë, 0. 100. 100. Gati? 100. Gati? 100. 100 euro! 100 euro dhe ja, ku Floriana jonë doni me plotë 270 euro nga loja. Urime, gëzuar. Do e bësh pajën, besojnë me këto. Po, i hapë pajën. Dhe do të urime, e më që pun ka me ty, unë natë e mirë.